Kujtim Gashi ka rënë prangat e policisë së Durrësit pasi ka përndjekur për disa muaj një shtetasi duke i shkaktuar asaj ankth dhe frikë. Ka qenë shtetasia e cila është përndjekur e cila ka kallëzuar në komisariatin e policisë Durrës. Rasti në fjalë. Gjatë kontrollit në banesën e këtij shtetasi, shërbimet e policisë gjetën dhe sekuestruan një armë zjarri pistolet dhe një krohër me municion luftarak. Kujtim Gashi po hetohet nga prokuroria e Durrësit për veprat penale, përndjekja dhe mbajtja pa leje, si dhe prodhimi i armëve shpërthyese dhe i municionit. Gashi u arrestua gjatë operacionit policor të koduar HIA nga specialistët për hetimin e krimeve të komisariatit të policisë Durrës në bashkëpunim me patrullën e përgjithshme.